pak ditë më parë në këtë vend ishte hapur një grop e cila vështirësonte qarkullimin e automjeteve. Ndërkohë, pas kronikës së transmetuar nga Adrianet, siç duket edhe nga pamjet, kjo grop është mbyllur. Pak ditë më parë televizioni Adrianet pasqyroi në kronikat informative problematikën e segmentit rrugor përgjatë vijës bregdetare në lagjen numër 1, ku operojnë edhe disa nga baret dhe restorantet elitare të qytetit. Kjo është një nga zonat më të frekuentuara si nga turistët e huaj ashtu edhe nga ata vendas pa përjashtuar vetë qytetarët dursa. Sikur të mos mjaftonte prania e Baltës përgjatë këtij segmenti rrugor, që nga korpusi i Universitetit Aleksandër Mojsiu deri në fund të rrugës vijnë re gropa të shumta. Pas transmetimit të kësaj problematike në ekran, duket se ndërmarrja përgjithse është ndërgjithësuar, duke bërë që brenda një kohe të shkurtër, gropat të mbuloheshin duke normalizuar situatën e krijuar dhe duke lehtësuar edhe qarkullimin e automjeteve. Sigurisht nuk bëhet fjalë për rikonstruksion të plotë rrugës, pasi kjo i takon Bashkisë së Durrësit, por për zbutjen e kësaj problematike që shoqëronte çdo drejtues automjeti që përshkonte këtë segment rrugor, i cili ndodhet në lagjen numër 1 të qytetit bregdetar.